Edhe këtë vit, në datat 5, 6 dhe 7 mars, u përkujtuan familja Jashari, në krye me komandantin legjendar Adem Jashari, për sakrificën sublime në luftën për liri e pavarësi të Kosovës. 27 vjet nga epopeja e ushtrisë çlirimtare të Kosovës dëshmojnë përpjekjet e vazhdueshme në mbrojtjen e Kosovës. Dita e sotme shënon fundin e manifestimeve për këtë vit. Në ora 19 do të bëhet ndezja e flakadanëve në 7 rajonet e Republikës së Kosovës për të vazhduar me natën e zjarreve në Prekaz, që do të përmbyllet me programin artistik në sheshin Adem Jashari në Prekaz. Nata e zjarreve konsiderohet një rit tradicional për të nderuar dhe përkujtuar për herë dëshmorët të rënë në të gjitha trojet. Riti i ndezjes së flakadanëve në Prekaz simbolizon përhapjen e zjarreve të pushkës së pari të komandantit legjendar Adem Jashari dhe pastaj të gjithë dëshmorëve të tjerë. Ky manifestim është titulluar Nata e zjarreve, sepse është shtrirja e flakës së zjarrit në të gjithë vendin. Me 3 ditë të planifikuara, sonte përmbyllen aktivitetet në shënim të 5, 6 dhe 7 marsit, në nderim të epopesë së UÇK-s. Ditë të veçanta kur kujtohen më së shumti ata që kontribuan në çlirimin e Kosovës, sepse marsi është i shqiptarëve.